Tensione diplomatike me Suedis dhe Bielorusis po njohin dimensione të reja. Minsku zyrtar ka marrë mësa të forta ndaj diplomatve Suedes që ndodhe në shtetin komunist, pas lëshimit të qindra a rushve për i pelushime mesaje pro-demokratike në apsirën Bielorusa. Pas lërgimit ambasadorit në fidhim të muaj, Suedia ka njëftuar si gjithë stafi sajt diplomatik është dëbuar nga Bielorusia, e cila ka mbyllur gjithashtu edhe ambasadën e sajnë në Stokholm. Shtetja autoritarë u së te përmi kur në fidhim të korikut një kompani suedeze mardhënjeve me publikun, hodhi rrëth 800 tarim pelushi në përmi disa aeroplanve. Presidenti Bielorus Aleksandr Lukashenko shkarkoj shefin e mbrojti e dhe kreun e rojeve kufitare pas këti incidenti. A i ka këshiluar njërzit që zunë këto poste që të mos hezitojnë për përdorimin e forcës në rras për sëritje të dhunimit të hapsirës aerore. Bielorusia është nështë të vendi vetëm në Europë ku njërzit vuen endë ndrydhjen në një trashgjimi me priardhje nga sisteme totalitare të shekullit të kaluar.